Është shumë e vërtet. Unë do doja të falenderoja të gjitha mediat të cilat që në momentin e parë që episodi i parë që ndrënë shëndeshëm dhe në shtëpi është transmituar, kanë shfaqur një interes të jashtëzakonshëm dhe unë do t'ju ftoja dhe do t'ju lutesha që të ishit mbështetës të kauzës dhe të personave me aftësi të kufizuara intelektuale, familjarëve të tyre dhe etj. Etj. Në mënyrë që të kenë një zhvillim të qëndrueshëm dhe të vazhdueshëm gjatë gjithë kohës. Faleminderit shumë. Atëherë do të doja të thoja që ky projekt po ndërkohë jemi duke parë edhe disa video që na keni vënë në dispozicion. Objektivat kryesor të projektit ose të episodeve janë gjithë përfshirja. Do me thënë, pavarësisht se je një djalë apo një vajzë, je një ri apo e re, pavarësisht moshës, programi është i dizenjuar në mënyrë të tillë, episodet janë të strukturuar në mënyrë të tillë që të vinë në ndihmë të gjithë personave si me aftësi të kufizuara intelektuale, ashtu edhe jo, kudo që janë, pavarësisht se ka një nivel rezistence fizike X apo Y, të gjithë mund të marrin kohën e tyre, mjafton që t'i rikthehen dhe t'i shikojnë dhe të gjithë do mundën t'i kryen dhe të ndjekin këshillat ndaç për ushtrimet, ndaç për ushqyerjen e shëndetshme, si ashtu edhe për hidratimin. E kuptoj. Cilat janë grup mosha dhe gjinit që mund të marrin pjesë apo t'ju ndjekin me këtë nisëm? Po, janë, e thash, nuk ka përcaktim, kushdo që dëshiron të ndjek këshillat, mjafton të ndjek në YouTube të kryetarit bashkisë zotë Erjon Veliaj, duhet thënë që kjo ka qenë një mbështetje e bashkisë Tiranë. Pra në rrjetet sociale të kryetarit bashkisë zotë Erjon Veliaj në Instagram, në Facebook, në YouTube, po ashtu edhe të Special Olympics Albania, të martën, të enjten edhe të shtunën. Po shikojmë mundësinë. Në çfarë orë? Po, janë në YouTube që hidhen në orare të caktuara, besoj, nga stafi. Do të jenë të martë, të enjte edhe të shtunë në orën 6 mbasdite, po? Pra 18. Po shikojmë pa dashur ta zbuloj sekretin, po deri në momentin që do të shfaqet, po shikojmë mundësinë edhe me një televizion kombëtar, ti shfaqim gjitha episodet. Dhe do ishte shumë mirë pasi do ju vini në ndihmë njerëzve, Landi. Absolutisht po. Landi, ju jeni një këngëtar i njohur, të gjithë ju duan, jeni dhe një sportdashës, pasi kujdeseni shumë për trupin tuaj, dhe jeni pjesë e kësaj nisme, na dhat këshilla, por një mesazh për të gjithë qytetarët, të cilët për shkak të kësaj pandemie janë të gjithë izoluar. Të bëj gjëra për publikun ka qenë një diçka që unë kam shumë për zemër që prej kohësh, angazhimi edhe puna me Special Olympics Albania prej tashmë 3 vitesh që nga prilli 2017-s më bën të ndihem mirë pavarësisht sfidave, po ndihemi mirë kur kemi media në krah, kur kemi institucione si bashkia që na mbështesin, neve vazhdojmë punën tonë pavarësisht situatave të vështira. Ndihemi mirë, do t'i lutesha gjithë publikut na ndiqte, të ndante informacionin edhe episodet online që neve po shfaqim, dhe gjithashtu do të bëja një kërkesë dhe një apel të gjitha institucioneve qeverive vendore, qendrore, institucioneve të linjës biznesit që të përkrajnë Special Olympics, por nëse nuk do donin të zgjidhin specifikisht Special Olympics, të kishin në vëmendje kryesore të qëndrueshme të vazhdueshme personat me aftësi të kufizuara intelektuale, por edhe familjarët e tyre. Landi, të falenderoj që të pata në këtë lidhje Skype dhe ju falenderoj për nismat që keni marrë në këtë situatë të vështirë. Ju falenderoj.